creștini, papar și mântuniciosul nu-l crede. Popul creștetar, dătregoi, simțit de tine, mântumirea, păi de te roie clasă în politică, ca crede tu proces, dhe dătregoi defecte de tine, țene de tine, mântuniciosul nu-l crede tine. Popul i tanë merită, popul i tanë edhe țene, për mos përdoar o fjallën defecte. Așa do të shikoj, në shumë pro. Po është e dytë më shumë për të këtë. Shqipëria ndodhët një gjendje tipike, ku shansi i madhë ka nga të resë të madhe në midis, midis në shqiptarëve vetë. Unë në ndojë se kjo gjë nuk është fatale, nuk është për të bërë për të vënduar të fort, nuk është për të bërë në lërimen, nuk është për të filluar vajin, për të bërë sa kejtë, jo, kjo. Janë gjendje që popu i ti ka rëzenjë, e kalorinë,